Bernisch per Schad mit Burtinse, Artan Grubi Montosoi, Sol Kardiak. Ekeni von Re, Ashtu Sishtot Albini, Samashun Che Permendin, Amelika, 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 Achmashun Koruptumia. Ne, nu tota. Ne, nu do, do nu do ta ke shpërdorim fjalën dhe flamurin evropian. Ne nu do ta ke shpërdorim emrin e shteteve të bashkuara të Amerikës. Ne do të shpërdorim se jemi për Europë dhe jemi pro gjitha reformave që na shpihen në Unionin Evropian. Ashtu si që u thash edhe më herët se nga Zhelina do të ndezet flakadani më i madh i fitoresh, ashtu si që është ndezur për herë të parë këtë shtet.